Nga Lezhë, Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu lajmëroi zgjatjen e orarit për ofrimin e shërbimit të mamografisë në spitale. Shërbimi ofrohet falas përmes mamografive të lëvizshme edhe në zonat e thella, theksoi Manastirliu. Tashmë, si çdo tetor, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale organizon punën për të ofruar shërbimin e mamografisë falas edhe në orët e pasdites dhe gjithashtu dhe në ditën e shtunë nga ora 9 deri në orën 2 të drekës. Nëpërmjet të këtij shërbimi do të kapim të gjithë zonën e Veriut dhe gjithashtu dhe zonën e Jugut për të garantuar që çdo grua të ketë akses në shërbimin shëndetësor dhe konkretisht në ekzaminimin e mamografisë për të rritur ndërgjegjësimin. Gjatë periudhës janar-shtator 2019, 9496 gra e kanë kryer falas afër vendbanimit mamografin, ndërsa rreth 2500 gra janë ekzaminuar përmes mamografisë së lëvizshme.